ne kemi punën në krahun tjetër të rrugës edhe nuk mund të kalojmë në segmentin tjetër. Jemi drejtuar bashkisë me një kërkesë për dy pika daljesh në dy segmentet. Njëra ne kemi kërkuar tek pjesa e nën stacionit dhe një tek pjesa e urës. Jemi drejtuar dhe fondi zhvillimit për këto dy pikat, që ne të kemi mundësi të kalimi në krahun tjetër të rrugës. Edhe na bashkia, na kryetari bashkisë na thënë që do t'ja u lëmë këtë segment. Na firma ndërtuese na thuhet që ne do ta presim rrugën, do të vëmë bordura dhe nuk do keni segment mundësi kalimi këtu. Na bashkia do zyrtarisht kjo përgjigje? Jo zyrtarisht, na kryetari bashkisë na është folur gojarisht që këto dy pika do lihen. Duke vënë këto trafik ndarës në mes, ne s'po punojmë tani. Gjithë bizneset janë krahun tjetër, kanë kamionat rënd, kanë mjetet gjata, ku mund të kthehen në një rrugë të shkurtër? Derisa të shkojë një interesuar për bizneset tona, atje përpara rotonda, e ka humbur interesin për çfarë është nisur, ka shkuar diku tjetër.